Shmbajtur ditën e djeshme në ambientet e Komitetit Olimpik Kombëtar Shqiptar firmosja e kontratave për bursat e talenteve të reja në sport. Kok shtregon një kujdes të veçantë për sportistët e rinj. Shumë prej tyre, edhe pse në një moshë mjaft të re, nga 15 deri në 17 vjeç, kanë arritur rezultate mjaft të mira dhe premtuese për të ardhmen në gara të ndryshme kombëtare dhe ndërkombëtare. Për të mbështetur më tej përpjekjet e admirueshme të këtyre sportistëve, Komiteti Ekzekutiv i Kokës, me propozim të Komisionit Teknik, ju ka akorduar nga një mbështetje financiare këtyre sportistëve, të konsideruar si talente të reja në disiplinat e tyre, për të mundësuar stërvitjet, pjesëmarrjen në gara kualifikuese apo edhe në kampe stërvitore. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit që keni ardhur sot ju talentet e reja të sportit shqiptar që jeni ardhur jon, bashkë me kryetarin e Komisionit Teknik që është zëvendës presidenti i Komitetit Olimpik dhe presidenti i Federatës Volebollit Erli Plumbi, kemi seleksionuar një grup talentesh të reja që të kemi mundësi për t'i dhënë një financim modest. Ky është një vendim që e ka marrë Komiteti Ekzekutiv mbas propozimeve nga Komisioni Teknik. Kemi një talente që pretendon shumë për të ardhmen, prandaj Komisioni Teknik e ka përzgjedhur si një talente që shumë shpejt do të jetë dhe kjo pjesëmarrëse në Olimpiadë. E falenderoj me zemër Eglantinën për punën që ka bërë me këto sportiste dhe me vajzat e tjera që kanë Elbasan. Lara Kolturi tani njihet më tani në ambientin shqiptar, është një skiatore të ardhmes. Në South America ka dal fituse me të rriturat, në moshën 15 vjeç e gjys ka dal kampione e Amerikës Latine. Domethënë është një sportiste që ka një të ardhme të sigurt për të përfaqësuar, ka lënë Italinë për të përfaqësuar Shqipërinë. Presidenti i Kokshit, Zoti Fidel Lylli, ka firmosur kontratën e pranierëve të trajnerëve, federatave dhe kryetarit të Komisionit Teknik, Zotit Erli Plumbi. Do të desha t'ju them që neve jemi këtu vetëm për t'ju mbështetur juve. Ajo që flet vetë janë të gjitha rezultatet, të cilat duke filluar nga vendet e para deri në vendet e treta, dhe nuk është vetëm kjo gjashtje, por një sër sportistësh të cilët harxojnë rinin e tyre për të na bërë krenar ne të gjithëve. Neve jemi të gatshëm që t'ju ndihmojmë dhe t'ju çojmë përpara, pasi mundi dhe djersa juaj na bën të gjithëve krenar, jo vetëm ju dhe familjet tuaja. Ndër sportistët që përfitojnë janë Alesia Dauti, atletike, Kejdi Kalaja, ping-pong, Ernest Merdana i taekwondo, Ertian Kofsha për peshngritje, Engile Dacarja gjithashtu për peshngritje, Nelia Kabetaj për ciklizëm, Gresi Bajri për tenis dhe Lara Kolturi për ski.